Në Bulerat u zhvillua ceremonia përkujtimore për Konstantin Kacifas 40 ditë pasi mbeti i vrarë gjatë një shkëmbimi zjarri me forcat e Reneas. Në ngjarjen e 28 tetorit, 35 vjeçari nuk pranoi të dorëzohej, duke qelluar edhe ndaj mjeteve të policisë. Përveç familjarëve, në ceremoni morën pjesë edhe shtetas grek, të cilët mbanin flamujt e vendit fqinj. Që prej orëve të para të mëngjesit në pikën kufitare të Kakavijës, forcat e shumta policie dhe antiterrori ushtruan kontrole tek çdo person që ka kërkuar të hyjë në territorin shqiptar. 5 autobuz kaluan kufirin, ndërsa 115 persona u kthyen mbrapsht, mes tyre edhe 10 gazetarë të cilësuar si persona të rrezikshëm dhe të shpallur non grata nga shteti shqiptar. Mësohet se janë kthyer vullnetarisht në Greqi pa u paraqitur fare në sportel, edhe 3 autobuz me rreth 120 shtetas. Sipas informacioneve të përcjella nga korrespondenti ynë në Gjirokastër, në pikën kufitare të Kakavijës, personat që janë kthyer do të merrin pjesë në ceremoninë përkujtimore të Kacifas. Ndërkohë, një postoblok policie në aksin Gjirokastër-Saran daloi një shtetas grek i cili mbante armë pa leje me vete dhe po udhëtonte drejt Bularatit. 35 vjeçari me banim në Igumenic mësohet se është punonjës policie në Greqi. Në të njëjtën kohë, patriotët kuq e zinj organizuan një tubim paqësor para konsulatës greke në Gjirokastër. Qytetarët nga sheshi i Çerçizit kërkuan që të zbardhet e vërteta për vrasjet e shqiptarëve në Greqi. Të mbroj shqiptarët, të mbroj jetën e zhdukur të Petrit Zifles që u vra vetëm e vetëm sepse ishte shqiptar. Dhunimi i qytetarëve shqiptar në mënyrë sistematike, por në veçanërisht gjatë muajit tetor-nëntor që ndodhi në Greqi, është si pjesë e një fushate raciste të agimit të artë, tash i legjitimuar edhe në Parlamentin Evropian edhe në Parlamentin Grek.